Mirëmbrëma të gjithëve, mirëseerdhët në edicionin qendror të lajmeve këtu në ABC News. Un jam Juli Krisafi. Evakuohen të gjithë banorët në pallatin ku ndodhej qendra tregtare e përfshirë nga flakët e zjarrit në Lushnjë. Disa vatra të vogla zjarri janë ende aktive, por pas disa orësh luftë me flakët asnjë banor nuk është i rrezikuar. 42 persona dërgohen në spital me asfiksi nga tymi. Pak çaste më parë disa zyrtar dhanë detaje për situatën, i ndjekim bashkë në vazhdim. Ne sa po kemi vizituar këtu të gjithë qytetarët të cilët janë drejtuar pranë strukturës spitalore në Lushnjë, në qytetin e Lushnjës, janë të gjithë qytetarët jashtë rrezikut për jetën dhe kjo është e rëndësishme që theksohet, fal një pune fantastike të ekipit të mjekëve dhe gatishmërisë së tyre në spitalin e Lushnjës, çdo gjë është nën kontroll, gjendja paraqitet e qetë, të gjithë qytetarët kanë marrë mjekimet e nevojshme dhe për momentin nuk ka asnjë gjë për shqetësim apo situatë e cila nuk është nën kontroll. Janë transportuar 42 persona në spitalin e Lushnjës, ka qenë organizimi midis urgjencës dhe reparteve. Nga 42 persona, 8 nga cilët janë personel zjarfikës kryesisht dhe 3 fëmijë. Nga 3 fëmijë, 2 e kanë lënë spitalin, një është në observim në këtë moment. Nuk ka kode të rëndat, kuqe, si mund të themi nuk rrezikon njeri jetën, ka thjesht intoksikime nga tymi, nuk ka djekje, më shumë se asfiksi intoksikim, sepse s'ka pas asnjë rast me ndryshim të koshencës ose me pasoja tjera, qoftë pulmonare ose neurologjike. U desh dhe ndërhyrja jetike si gjithmonë me forcave rendeja, të cilët për shkak të profesionalizmit të spikatur që besoj gjithë e pranojmë, arritën të ndërhyjnë në kohë në banesa për të cilat u informuam që nuk ka banor, por pas verifikimeve dhe hyrjes me forcë në këto banesa, djemtë e rendes gjetën njerëz të cilët ishin në këto shtëpi të asfiksuar dhe fal punës tyre dhe fal Zotit. Ata janë tashmë jashtë rrezikut për jetën. Ka ende disa vatra më të vogla zjarri në pjesën lindore të ndërtesës. Problematika që është në këtë moment është temperatura shumë e lartë për shkak të zjarrit që ka qenë në katin e tretë dhe ndërkohë që është krijuar le të themi një zonë tampon që zjarrit mos shpërndahet më në pjesë të tjera. Do të shojmë tani situatën në vendin kura në zjari, pikërish pranë në qendrës tregtare, aty ndodhet Ema Shazivari, do të lidhe me të drejt për drejt. Ema, përshëndetje, ti ndodhesh tek qendra tregtare, aty ku dhera zjari, shoh ende makinat të zjarë fikses dhe policisë për apa shpinës tënde, si është situata shkurtimisht? Aktualisht është vendosur një perimetër sigurie në rrugën kryesore e cila të çon në drejt të zonës pra ku ndodhet kjo qendër tregtare dhe po vijon puna e forcave zjarri fikse në bashkëpunim me RENEA-n për normalizimin e situatës. Mund të themi që ka një përmirësim të lehtë të situatës, por nuk mund të themi që jemi jashtë rrezikut pra për të kësaj situate për shkak se është kemi ende një sasi të konsiderueshme tymi pra i cili vijon të dalë nga ambientet e kësaj qendre tregtare. Për fat të mirë janë evakuar të gjithë banorët të cilët ndodheshin në apartamentet në katet të sipërme të kësaj qendre tregtare dhe po vijon operacioni pra për normalizimin e situatës. Ka ende zjarr brenda ndërtesës apo është sigur plotësisht? Mund të themi që ka vatra shumë të vogla zjarri, të cilat po punohet nga forcat zjarfikse për të mos lejuar riaktivizimin e tyre, por le të themi që aktualisht problematika më e madhe vijon të jetë sasia e lartë e tymit pra në këtë ndërtesë. Gjë që do të bëjë që banorët e pallateve që janë mbi qendër tregtare nuk do të kthehen dot sonte pra në banesat e tyre apo jo. Në fakt, disa prej banorëve të cilët ndodhen në apartamentet, pra në pallatet afër kësaj zone, janë në banesat e tyre. Disa të tjerë mbase edhe prej frikës në një përhapje të zjarrit i kanë lënë banesat e tyre, por nuk ka një urdhër nga policia për mos lejimin e këtyre banorëve për të qëndruar në banesat. Flitet për pallatet të cilët ndodhen në afërsi të zonës ku ka ndodhur zjarri. Ema Shazivari, unë falenderoj për raportimin direkt nga vendngjarja.
Do të lidhem tani me Valbona Davidin, ajo ndodhet në spitalin e Lushnjës për të parë se si është gjendja e personave që po marrin ndihmën mjekësore. Valbona, përshëndetje, ti ndodhesh në spitalin e Lushnjës. Të themi edhe një herë sa është numri i saktë i personave që kanë marrë apo po marrin ndërkohë në këtë moment ndihmë mjekësore dhe si është gjendja e tyre? Po, numri i saktë ose ajo që më thoni në këtë moment është se tani në këtë moment që po flasim janë 40 persona të cilët janë duke marrë trajtim mjekësor në spitalin e Lushnjës, por në total numri i personave që kanë mbërritur për që nga momenti i fillimit të operacionit të shpëtimit ka shkuar në mbi 45 persona, por një pjesë e tyre duke qenë se ka patur kanë qenë më lehtë, janë larguar pasi kanë marrë ndihmën mjekësore. Aktualisht pra kemi 40 persona që janë në gjendje të mirë, të stabilizuar, sikurse e kanë thënë edhe mjekët më herët, por edhe sikurse e konfirmoi edhe ministri i shëndetësisë në vizitën që pati këtu që bëri për personat evakuuar nga patra e zjarrit, janë në gjendje të stabilizuar shëndetësore, 10 prej personave që kanë mbërritur vazhdojnë të jenë në observim, pra në trajtim më të specializuar, sepse kanë paraqitur komplikacione, por gjithsesi në gjendje të stabilizuar shëndetësore. Ajo që mund të themi tani, nga komunikimi që kanë patur me personat të cilët me ekipet e zjarrfikësve që kanë marrë pjesë në operacionit e shpëtimit, është se mund të quhet i mbyllur operacioni i shpëtimit, sepse pavarësisht situatës kaotike që ishte pak kohë më parë, tashmë kemi një situatë më të qartë. Pra kemi një operacion i cili ka përfunduar, sepse sipas burimeve të mia nuk ka më persona të cilët janë të bllokuar brenda qendrës tregtare apo në pallatet e banimit. Kjo është e konfirmuar nga burimet brenda ekipeve të shpëtimit, por gjithashtu pritet që të saktësohet edhe nga burimet zyrtare të policisë së Fierit, të cilat duhet të saktësojnë fakti se është mbyllur apo jo operacioni shpëtimit. Por duhet të saktësojmë edhe një gjë tjetër, kemi të bëjmë me një evakuim masiv, sepse 40 apo mbi 40 janë persona të cilët mbërritën në spital për të marrë ndihmë mjekësore, por numri i personave që u evakuan ishte me qindra. Ishte një situatë kaotike dhe mund të themi se ishte një tragjedi e cila kaloi pa pasoja në jetët e njerëzve. Edhe njerë, personat që janë duke marrë ndihmë mjekësore janë të gjithë tas fiksuar nga tymi, apo ka persona dhe që kanë marrë lëndimet të tjera, djegje, për shembull? Vetëm persona me asfiksi nga tymi, nga kontaktet që kemi patur, por edhe nga burimet zyrtare këtu nga autoritetet shëndetësore në spitalin e Lushnjës, kemi të bëjmë vetëm me persona të cilët janë asfiksuar nga tymi dhe kryesisht me banor të pallateve, të dy kullave që ndodhen në të dy anët e qendrës tregtare. Pjesa më e madhe e personave që u evakuuan ishin nga qendra tregtare dhe ata duket se janë evakuar më herët, si pas burimeve tashmë të minutës të fundit, sepse në spital kemi personat të cilët janë banor të palateve. Pra, personat që ishin më pranë qëndrës tregtare, ose brënda qëndrës tregtare, janë evakuar më herët dhe janë larguar në fakt në spitali. Ishte një situatë, kurse e thamë, e rëndë, sepse brënda qëndrës tregtare ka patur një numër të konsiderueshëm qytetarës dhe kryesisht nëna me fëmi, e kemi thënë këtë që në fillim të raportimeve tona dhe vazhdojmë të qëndrojmë kësaj, është një operacion shpëtimi i cili pavarësisht vështirësive që kanë ndeshur zjarrfikësit, duhet të ka kaluar me sukses, sepse nuk ka patur persona të menduar me djegje apo me pasoja më të rënda. Edhe një pyetje të fundit, shkurtimisht, ka një urdhër ndalimi, meqense ti më the që në spital ende ka banorë të pallateve, janë ata më të dëmtuarit. Ka një urdhër ndalimi për banorët që të kthehen në pallatet e tyre? Më pyeta edhe emën pak më parë, por ajo tha që kishte ende njerëz në këto pallate që janë pranë qendrës tregtare. Ti ke informacion për këtë? Nuk e kam të informacion, por ajo që kam mundur të kuptoj në përmjet kontakteve që kam patur me personat me banorë të palateve, që janë dhe familjarë të personave që janë duke marrë ndihmën mjekësore, nuk ka urdhër ndalimi përveç faktit se se cila familje do të duhet të shohë se cilat janë kushtet në cilat mund të kthehet apo jo në banesë. Në cilat dohet apartament. Nuk ka patur zjarr në pallate, ka patur vetëm fym. Pra problemi dhe shqetësimi kryesor ka qenë fymi për banorët e pallateve, sepse zjarri ishte në qendrën tregtare dhe aty duket se edhe aty janë shuar
Madje është bërë edhe hapja e të gjitha dyerve të qendrës tregtare me forcë nga duke u druajtur se mos brenda mund të kishte persona të bllokuar. Të paktën këtë e kam mundur ta mësoj pak minuta më parë nga ekipet e zjarfikse në teren. Valbona Davidit të falenderoj për lidhjen. Hakerat iranian sulmojnë kuvendin e Shqipërisë 3 ditë pasi hoqi imunitetin. Sali Berishës dhe vetëm 24 orë para se gjykatës ia të marrë vendimin e arrestit kërkuar nga Spaku, vetë gjyqtarja kaloi një moment të frikshëm kur ekskorta e saj u përplas nga një makinë e drejtuar nga një policë. Faqja online e Parlamentit të Shqipërisë është hakeruar të hënën, duke bërë të pamundur hapjen e saj në internet. Përgjegjësinë për këtë sulm kibernetik e ka marrë grupi hakerave Homeland Justice. Këta të fundit kanë pranuar sulmin dhe kanë dhënë edhe një mesazh në grupin e tyre në rrjetin social Telegram. Do të paguajnë edhe ato që kanë zënë karriket e kuvendit. Deputetët e korruptuar së shpejti do të shkatrohen. Demonët që janë brenda tyre do të tregohen ndaj çdo njeriu që kërkon të ditë vërtetën. Përveç faqes së parlamentit, hakerat e Homeland Justice kanë sulmuar edhe faqet të tjera online të disa kompanive të mëdha që operojnë në Shqipëri. Megjithatë, këta të fundit kanë mundur të rikthejnë aksesin online. Kjo nuk është hera e parë që hakerat e Homeland Justice sulmojnë faqe online të institucioneve shqiptare, ku më herët janë publikuar të dhëna sensitive të qytetarëve, por edhe zyrtarëve shqiptar, ku pati sulme edhe ndaj sistemit TIMS të policisë. Organet e akuzës në Shqipëri kanë nisur edhe një hetim për sa i përket këtyre sulmeve, ku një kërkesë për mbylljen e grupit të Homeland Justice në Telegram ju bë edhe Rusisë, për shkak se serverat rezultojnë në këtë shtet. Më 7 shtator të vitit 2022, Shqipëria akuzoi Iranin si autor të sulmeve masive kibernetike që goditën sistemin e teknologjisë e informacionit të qeverisë, duke paralizuar për disa ditë të gjitha shërbimet online. Kryeministri Edi Rama njoftoi në atë kohë ndërprerjen me efekt të menjëhershëm të marrëdhënieve diplomatike me shtetin e Iranit për shkak të sulmeve kibernetike. Po atë ditë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dënuan sulmin kibernetik ndaj aleatit të NATO-s dhe thanë se kishin arritur në përfundim se pas ti qëndronte pikërisht Irani. Besimtarët e Krishterë kremtojnë Krishtlindjen, festën më të rëndësishme të kalendarit fetar. Për besimtarët katolik, meshat u mbajtën në mesnatë, ndërsa ortodoksët u mblodhën sot në mëngjes në kisha dhe në katedrale. Besimtarët e Krishterë kremtojnë Krishtlindjen, festën më të rëndësishme të këtij besimi fetar. Në këtë ditë kujtohet lindja e Jezu Krishtit, i biri Perëndisë, cilësuar si shpëtimtar i njerëzimit. Krishtlindja simbolizon lindjen e shpresës për një botë më të mirë. Besimtarët ortodoks në Tiranë ngjitën herët në mëngjes shkallët e katedrales Ngjallja e Krishtit. Në këtë ditë të rëndësishme të besimit të tyre, ata kryen të gjitha ritualet. Lutjet shkojnë për shëndet, mbarësi dhe begati. Ju uroj gjithë të mirat, është festa me mire vitit, gjithë të mirat, shëndet dhe gjithë dashurit të kërë midis tyre. Gëzuar për të gjithë. Paqe, mbarësi dhe sa më shumë lumturi dhe të largohen nga inatet, nga hmarjet, nga urrejtjet. Gëzuar Krishtlindjet, gjithë besimtarëve ortodoks dhe katolik, gëzuar bekimet kënë të gjithë. Gëzuar të gjithë, urim më të madh. Është një ditë e bekuar, ditë e madhërishme për të gjithë shqiptarët. I uroj të gjithë gëzuar Krishtlindje dhe të jenë sa më të qetë nga të gjitha anët, ashtu mos ketë rëmuje, mos ketë gjullur dira. Gëzuar Krishtlindje. Mesha e shenjtë për lindjen e Jezu Krishtit në katedralen ortodokse u dhoq nga kryepeshkopi Anastas Janullatos, i cili u lut për më shumë paqe e dashuri në botë. Sipas traditës, besimtarët katolikë u drejtuan kishës mbrëmjen e 24 dhjetorit. Qindra besimtarë mbushën katedralen Shënpalli në Tiranë, ndërsa uruan njëri tjetrin për Krishtlindje të bardha. Më mirë motë, gjithmonë bashkë, se kështu kemi ne me thonë, gëzuar dhe gjithmonë bashkë. Edhe sa më të fort,
në vazhdimësi. Për çfarë do të luteni në meshën e sotme? Po do të lutemi, ne kemi pas zakon gjithmonë që t'i lutemi Zotit për të mirat, t'a falendërojmë për të mirat që na ka mandin tani dhe t'i lutemi që të jemi më mirë edhe në vazhdimësi. Do të lutem për nënën time. Vetëm atë kam lutur e vetme në këtë natë të shenjtë. Gëzuar Krishtlindën. Shpresojmë që vitin që vjen të gjejë akoma më mirë, plot harmoni, plot begati dhe shpresojmë edhe për një ekonomi akoma më të fortë. Gëzuar dhe festat të lumtura. Çfarë prisni nga kjo festë? Po, shëtësi, dashni, harmoni, pak më politikë të mirë. Arqipeshvi im Zot Arjan Dodaj, që drejtoi meshën e shenjtë në mesnat, përcolli mesazhe paqe për besimtarët në këtë moment të veçantë. E rësia një kohë të mbyllë, me të nga të fëtonë realitetin që drejtojnë në jetin e përgjishme, në kaqë të tregëm nga unë e mund të shumë drejtsisë. Lindja Jezu Krishtit nga Virgjëresha Mari kremtohet nga të krishterët 25 dhjetor, si festa më rëndësishme kalendarit fetar të krishterëve. Lindja e Krishtit simbolizon shpëtimin dhe shpresën, ndaj në këtë ditë të gjithë urojnë e lutën për dashuri, paqe dhe një botë më të mirë. Krishtlindja e konsiderohet si një nga festat më të bukura. Simbolizaj e shpejma e Krishtlindjes, shpërndarja e dhuratave për miqtë të afërmit dhe mbledhja rreth rrezës të festës për të shijuar gatime tradicionale. Papa Francesku mbajti dje dhe sot meshat e Krishtlindjes në Bazilikën e Shën Pjetrit në Vatikan. Mesazhet e atit të shenjtë ranë në sy vëmendjet tek Betlehemi, zemra jon është aty dhe i themi jo logjikës së humbur të luftës, u shpreh Papa Francesku. Nga lozha qendrore e Bazilikës së Shën Pjetrit, Papa Francesku dha në këtë ditë Krishtlindjesh mesazhin Ubi et Orbi, ku bëri thirrje për përfundimin e luftrave që kanë përfshirë globin. Ati shenë dënoj masakrat ndaj civilve, ndërsa kërkoj edhe përfundimin e luftës Izrael-Hamas dhe asaj Ukrajin-Rusi. Sa masakra ndaj të pafajshme në botë, në barkun e nënës, në rrugët e të dëshpëruarve në kërkim të shpresës, në jetën e shumë fëmijëve e fëmiria e të cilve është shkatruar nga lufta, janë Jezusët e vegjël të ditëve të sotme. U afroft paqja mes Izraelit dhe Palestinës ku lufta trondit jetën e atyre popujve. Dërgoj përqafimet e mia tek ta në veçanti tek besimtarët e krishterë në Ripin e Gazës dhe në të gjithë tokën e shenjtë. Në zemër kam dhimbjen për viktimat e sulmit të dhunshëm të 7 tetorit dhe përsëris thirrjen për lirim të menjëhershëm të pengjeve. Lutem që të marrin fund operacionet ushtarake të cilat kanë sjell pasoja të tmerrshme për civilet e pafajshëm. Duhet korrigjohet situata e dëshpëruar humanitare dhe të lejohet kalimi i ndihmave. Teksa kujtoi lindjen e Jezusit në meshën e Krishtlindjes në Vatikan, mbrëmjen e së dielës, Papa Francesku u shpreh se zemra e besimtarve katolik është në Betlehem. Duke u ndalur tek lufta në lindjen e mesme, ati i shenjtë u shpreh se përplasja e armiqve e pengon edhe sot Jezusin të gjejë një vend në botë. In questa notte invece il figlio di Davide Gesù pikërisht në këtë natë biri i Davidit, Jezusi, pas 9 muajsh në barkun e Maris, lindi në Betlehem në qytetin e Davidit dhe nuk e dënoi regjistrimin, por me përvuajtje lejon që njerëzit të numërohen. Nuk shohim një Zot të zemëruar që ndryshkon, por Zotin e mëshirshëm që mëshirohet, që hyn i ligësht në botë, i paraprirë nga kumtimi paqe njerëzve mbi tokë. E zemra jon sonte është në Betlehem ku princi i paqes refuzohet nga logjika e humbur e luftës. Me zhurmën e armëve që edhe sot e pengon atë që të gjejë një strehë në botë. Në mesazhin e tij, Papa Francesku paralajmëroi se njerëzimi po shkon çdo ditë më shumë pas kërkimit të fuqisë, famës dhe lavdisë, që matet me shifra, dhe tha se Jezusi hyri në këtë botë krejt ndryshe. Ai erdhi me prulësi dhe është një Perëndi që mëshiron çdo që ka nevojë për të. Ju ftoj të mbishni radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësojeni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Në prag të festave, fëmijët e shtruar në pediatrinë e qendrës spitalore Nën Tereza janë surprizuar nga babagjyshët që zbriten nga lart në dritaret e dhomave të tyre. Një prej pjesëtarëve të grupit ndan për ABC News detajet e kësaj nisme të bukur për të gëzuar voglushët e sëmurë. Fëmijët e shtruar në pediatrinë e QSOT-s u surprizuan kur në dritaret e dhomave pan të vinin babagjysh.
Ishin ndjemte njësi së kërkim shpërtimit malor, të cilët së bashku me disa student vendosën t'u zbukuronin festat këtyre vogëlushëve që fund viti i gjenë në spital duke marrë trajtim mjekësor. Litarët u lidhën nga pjesa tjetër e godinës dhe në çdo dritare pati nga një babagjysh. Do të thonë ishin rreth 8 babagjysh që zbrisnin në çdo dritare ku kishte fëmijë edhe merrte dhuratën. Ideja ishte u mblodhëm si pjesëtar të kërkim shpëtimit malor dhe ça do bëjmë për fund viti që të gëzojmë dikë. Menduam që fëmijët janë pjesa më e bukur e festave të fund vitit dhe menduam që fëmijët e semurë meritonin një dhuratë të tillë për festat e fund vitit. Neve u munduam të bashkonim profesionin ton me dhuratat për fund vitin. Reinaldo Maloku, një prej djemve të kësaj njësie, tregon për ABC News se në mendje i ka mbetur rasti një djali që atë ditë kishte edhe ditëlindjen. Një fëmijë i cili kishte ditëlindjen dhe neve u bashkuam bashkë gjithë dhe i uruam ditëlindjen aty, i dhamë dhe dhuratat, normalisht ai u lumturua pa mas. Fëmijët u gëzuan shumë, u lumturuan dhe sidomos kur pam babagjyshin vinte nga lart, ishte një mënyrë ndryshe për të ardhur babagjyshi këtë vit. Njësia e kërkim shpëtimit malor është një grup vullnetarësh të cilët i vinë në ndihmë edhe emergjencave civile. Reinaldo është ushtarak, por thotë se kjo njësi bashkon dje me profesione të ndryshme, të cilët i bën bashk pasioni për alpinizmin. Qënë se turizmi malor po shtohet dita ditës në Shqipëri, dhe duke qënë se nuk ka një ekip vullnetar që meret me kërkimin ose shpëtimin e njerëzve në përmale, ne menduam që të bashkohemi vullnetarisht disa alpinist dhe ta ngrem si njësi, jemi të gjithë vullnetar dhe jemi pjesë e Federatës Alpinizmit. Gjatë ditëve në vazhdim, njësia e kërkim shpëtimit malor do të organizoj nismat të ngjashme për fëmijët në disa spitale rajonale. Ndalesa e pare këtyre djemve jashtë Tiranës do të jetë në spitalin e Vlorës për t'ua bërë sa më të bukur festën fëmijëve që pokurohen aty. Për qytetarët e Tiranës, prej ditësh ka nisur atmosfera festive, ajo do të vijojë çdo mbrëmje në qendër të kryeqytetit deri në 31 dhjetor. Bashkia ka premtuar koncert çdo natë në zemër të Tiranës. Festimet e fund vitit në kryeqytet nisin me koncertin e Krishtlindjeve për të vijuar një javë rresht deri në orët e para të vitit 2024. Kulmi do të jetë në natën e ndërrimit të viteve me artistët më në zë të momentit, të cilët do të zbresin në skenën e sheshit Skënderbej. Në qiell, si çdo vit, do të shfaqet një spektakël i vërtet fishekzjarësh. Ideja është të kishim një kolazh, një zhanër të ndryshëm muzikësh, qofshin ato të muzikës popullore, koncertet muzikës rock, jazz, për të kënaqur të gjitha shijet e qytetarëve tan, ka aktivitete në çdo cep të Tiranës. Nata e 31-shit në fakt do të jetë një super atmosferë, ne presim që të gjithë qytetarët vinë në shesh, do të ketë Adiçuni, Refin, Arilena Erën, momenti i ndrimit viteve do tjetë përshëndetja e kryetarit bashkisë dhe pa diskutim që do të ketë edhe vazhdim të gjithë asaj atyre aktiviteteve që ne kemë menduar, duke filluar me spektaklin e fishekzjarëve dhe pastaj me vazhdimin e DJ Aldos. Në këto ditë festash do të ketë vëmendje të shtuar edhe për personat të cilët kanë nevojë për asistencë dhe për krahje, ndërsa në gatishmëri janë edhe strukturat e rendit të bashkisë. Të gjitha qendrat tona do të jenë të hapura, do të vazhdojnë të bëjnë punën e tyre normalisht, ndërkohë që ne kemi shtuar gjithë pjesën e aktiviteteve që ndodhin te qendrat tona sociale. Janë organizuar aktivitete edhe me ndarje ndihmash, të cilat vijnë edhe nga biznese të ndryshme sociale në vend, por në të njëjtën kohë gjithë forca e bashkisë Tiranës, gjithë administrata, qoftë ajo e zjarfikses, qoftë ajo e policisë bashkiake, pjesa e emergjencave janë të gjithat vendosura në 24 orë në shërbim të qytetarëve. Sali Berisha është i pashpres për të marrë vullën dhe logon e Partisë Demokratike, megjithatë nuk dorëzohet dhe nuk i ndal protestat. Ai u tha ndjekësve në rrjetet sociale se gjykatat nuk janë të pavarura. Ndërsa të mërkurën, kur pritet vendimi i gjykatës së lartë, tha se demokratët do të jenë aty në protest. Kartolina e Sali Berishës për demokratët e tij për këtë fund vit nuk është shumë blu.
Sali Berishas nuk përpiqet i bëj demokratët e tij të shpresojnë se logon e humbur të PD-s do e rifitoj. Nuk pres në gjë tjetër. Çdo gjë që pres, unë pres nga qytetarët e vendosur në këtë mosbindje. Ai ka hequr dorë edhe pse të mërkurën e 27 dhjetorit, ka thirrur protest para gjykatës së lartë, ndërsa brenda godinës do të zhvillohet gjyqi me Lulzim Bashën për logon e vullon e Partisë Demokratike. Nuk duhet kemi shpres të këto organe që janë sot deg më verbër e ekzekutivit në Shqipëri dhe që janë të njëta me verbrin e tyre me ato diktaturës komuniste. Gjyqi në gjykatën e lartë do të nisë në orën 9, e në po të njëjtën orë është lajmëruar dhe nisja e protestës. Nuk është i qartë nëse në krye të saj do të jetë vetë Sali Berisha. Të martën, SPAK pritet të vendosë për kërkesën e arrestit në shtëpi të Berishës dhe ai ende nuk ka dhënë një përgjigje të qartë nëse do e zbatoj masën apo jo. Kryetari, kudo që të jetë, do të përmbush detyrimet e ti. Me gjitha të në bashkëbisedime ndjekësit e ti në rrjetet sociale, këtë të hënë, pabarësish se thotë se do e drejtoj foltoren, kompetencat i ndan dhe me kryesin e ti. Kryesia e Partisë Demokratike, kryesia e ngushtë e saj, janë organet që do të merren me drejtimin e punëve të saj. Jemi në fund të këtij edicioni informativ, por gjithë zhvillimet e fundit i gjeni në faqen tonë të internetit abcnews.al. Gjithashtu ju ftoj të na ndiqni edhe në Radio ABC 105 FM. Qëndroni me ABC News në vazhdim, bashkë me Rutakov, shumë nesër në orën 19. Mirupafshim.